raporti keni pasur ju me Lulzim Bashën dhe çfarë mendoni sot për të? Raporti im me Lulzim Bashën ka qenë si të gjitha raportet e mia me të gjithë njerëzit, që un jam shumë e sinqert, jam shumë e drejtë për drejtë. Njerëzit edhe mund të më gjykojnë që jam liber i hapur. Pabesia e tij ka qenë e jashtëzakonshme. Ku? Ku ka konsistuar? Pabesia e tij vjen në faljen e 4 mandateve të partisë të LSI-s, pra, në tavolinë Partisë Socialiste. Mandat në Elbasanit, mandat në Durrësit, mandat në Korçës dhe mandat në Eberatit. Pra që janë të humbura në... Po i bashkëpunimin me të, si e keni pasur? Që t'jemi të sinqert, në fillim kam pasur një bashkëpunim të afërt, pra deri të djegje mandateve, pastaj mbas djegjes mandateve, unë bashkëpunimin me të e kam pas shumë të ftohtë dhe ka komunikuar Zoti Petrit Vasili me të, i cili ai ka qenë personi ndërmjetësus, dhe po të shikoni edhe në këshillin politik, të cilin e bështe një shmangje për ta shmangur LSI-n, qoftë nga Lulzim Basha, qoftë nga Edi Rama, por për hir të vërtetës me ndërmjetësim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as nga Bashkimi Evropian, por nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është ndërmjetësuar që të hynte dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në Këshillin Politik që u bë marrëveshja e 5 qershorit. Dhe Zoti Vasili ka qenë personi ndërmjetësues midis Zotit Lulzim Basha dhe Lëvizjes. Keni kohë pa kontaktuar më me të? Që mbas zgjedhjeve. Që mbas 2021-shit. Kam dhe dy pyetje të fundit. Çfarë po ndodh një herë me opozitën në Shqipëri? PD-ja ka probleme të thella të saj, LSI-ja, por do të thonë Partia e Lirisë po reflekton probleme të thella të saj, çfarë po ndodh? Për mua opozita është në një kaos, dhe kjo është edhe një nga ashtu, dhe kjo është edhe një nga problemet që diskutojmë ne. Është ajo që un them që çështjet me drejtsinë ne duhet i lëmë më njan, nuk duhet të përfshihemi. Kjo është edhe një nga arsyet që un nuk jam përfshirë politikisht në mënyrë të angazhuar të drejtë për drejtë. Pse e kam bërë këtë gjë? Sepse mendoj që problemet që Monika Kryemadhi ka duhet i zgjidhi vetë pa përfshirë strukturat politike. Dhe angazhimi i politikës në problemet tona, sepse në fund fundit kjo është edhe kostoja që ne do të marrim, sepse në 30 vjet në politikë. Po patjetër. Do jesh i sulmuar, apo jo, të sulmosh inceneratorët, apo të sulmosh shumë afera të tjera, normal që do të sulmohet. Dhe mendoj që opozita nuk ka një vizion të qartë se ku do të shkojë nesër. Ndryshe nga Edi Rama, i cili ka kontrollon sistemin e drejtësisë, kontrollon ekonominë, kontrollon gjitha institucionet ndërkombëtare, në fund fundit institucionet ndërkombëtare sot me situatën që gjendet bota, nuk kanë ndonjë interes shumë të madh për Shqipërinë, ju duhet një vend një stabilokraci, të cilët më mirë mbarojmë punë me Edi Ramën që është perandor në Shqipëri dhe firmos për detin, për tokën, për armët, për dreqin, për shejtanin, sesa trim të pyesim shqiptarët ne të drejtat e qytetarëve, të drejtat e të rinjve, të drejtat e grave të tjera të tjera. Pra, të gjitha këto janë në një situatë që ne jemi në një ngërç. Bën shumë vështirësi opozita. E vën në vështirësi shumë të madhe dhe opozita ka vetëm në këndvështrimin tim, në mendimin tim, ka vetëm një rrugë. Qartësi në vizionin e saj politik, unifikim dhe përfshirje të gjithë grupeve të interesit. Nëse opozita do të eci me ky është i këtij, ky është i atij, Edi Rama e ka arritur qëllimin. Dhe ajo që dua të theksoj edhe një herë, sepse u morën shumë me gjërat e tjera, është që kur them protagonizmi bosh, është protagonizmi bosh i shërben vetëm Edi Ramës dhe Erjon Velis. Sepse sot, në qovë se ka njëri që duhet të dali për para drejtsis, janë Edi Rama, Erjon Velin me inceneratorët. Pse e përmëndin generatorët, Zoti Fevzio? E përmëndin generatorët ose djeksat, sepse është e vetëmja mënyrë që parat e inceneratorëve përdoren për të intimiduar, për të ngritur kallëzime të rreme, për të terrorizuar politikisht, edhe për të bler mediat dhe për të bler mendimin e lirë.